Edhe pse dje shefi diplomacisë austriake Alexander Schallenberg në konferencë për media me ministrin Osmani dërgoi porosi të qartë se nëse nuk miratohen ndryshimet kushtetuese, kjo do të thotë prolongim i rrugës drejt BE-s, ndërsa me këtë Maqedonia mund përballet me rrezikun që të izolohet, Mickovski thotë se një gjë e tillë nuk është thënë. Sipas tij, thjesht do të ketë prolongim të procesit. Mickovski dje kishte takim me tre ministrat, atë të Austrisë, Çekisë dhe Slovakisë. Promenata në ustavot ne e kriterium како што вие велите за изолирање на Македонија. А од друга страна, па од истите тројца добив уверување дека во ниту еден момент не го кажале зборот изолирање, туку рекле ќе има задочнување во процесот. А задочнување во процесот ќе има, односно, дилеј, на англиски, никаде они не спомнале изолација, ќе има задочнување во процесот заради тоа што владата на Ковачевски подпиша договор под бугарски диктат. Zëdhënës kryeministri Bojan Marićiç një intervistë për Zërin Amerikës në gjuhën maqedonase tha se kushdo që kundërshton mundësinë që Maqedonia të vazhdojë rrugën drejt Bashkimit Evropian do të mbajë përgjegjësi politike. Sekoja partija, sekoj političar, koji što ke se sportistavi në ovaj plan, ke nosi istorijska odgovornost za eventualno njegov neuspeh. Ja sam siguran dека имаме доволно време до ноември да убедиме целата пратеничка група или дел од пратеничката група да гласа за овој предлог, затоа што премногу е голем влогот да изгубиме оваа шанса. Пред време на избори може да има само доколку опозицијата веднаш се согласи да гласаме за уставните измени и потоа да ги распишаме пред време на избори. Пара хирјес на процедур парламентаре та нисма с пренрушимет куштетуесе, ќе притет ндо од јат јава сарчме, кто дит аш интенсификуар офенсива дипломатике ме месаже ќе тмос далим пенгеса на ругон дрит БЕС. Tre ministrat të jashtëm, ai Austrisë, Çekisë dhe Slovakisë, dje nga Shkupi dërguan mesazhe të qarta për ndryshimet kushtetuese. Javën e ardhshme, në të njëjtin mision, pritet të vinë edhe tre ministra për Europën, ai i Gjermanisë, i Francës dhe i Polonisë.